A është haram në sëmundje të rëndë, kur nuk ndihmon asgjë tjetër për lehtësim të dhimbjes, ta përdorim në këtë rast thot vaj marihuane, presje, gaz etj etj. Domethënë produktet si duket ka pyetjen të cilat në vete apo janë lloje të drogës. Lus Allahun e Lartësuar të mos ju sprovojë juve as neve askënd në botë me këto sëmundje. Ata të cilët janë të sprovuar lus Allahun t'i shërojë sa ma shpejt ja Rabb. T'u jap shërim, lumturi, kënaqësi, gëzim në këtë dunja atyre, familjarëve dhe gjithë akrabave të vet, po ashtu t'u jep shpërblim për sabrin në këtë sprovë edhe në botën tjetër. Allahumma amin. Ata që kanë vdekë Allahu i mëshiroftë. A bën m'i përdor këto gjëra apo jo, kur janë dhimbjet ekstreme dhe asnjë lloj ilaçi nuk i nal ato dhimbje? Wallahi nuk e di. Nuk e di, por për shkak të ndjeshmërisë së pyetjes desha që ta ndaj me juve përmes një duaje, Allahu i shëroftë, Allahu i forcoftë, Allahu i rujt ata dhe familjarët e tyre nga kjo sprovë. Allahu mos e sprovoftë askënd me gjëra të tilla. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pyetni ndonjë hoxhë tjetër që di më mirë se sa unë rreth këtyre çështjeve.